Ndotë janë në Tetovë po vazhdon të jetë në nivel më të lartë. Sipas matjeve të fundit, Tetova ishte qytet me ajër më të ndotur dhe 14 herë më tepër se niveli normal i ndotjes. Sipas stacionit të matës, në Tetovë koncentrimi i grimcëve PM10 ka qenë 798 mikrogram në metër kub, por niveli lart i ndotjes ka qenë dhe në komunat Lisiç, qendër të Shkupit, Manastir Kërçov dhe vendbanime tjera. Shqetësim për këtë situatë të krijuar ka shprehur dhe Instituti i Shëndetit Publik. Sipas këtij instituti, qytetarët duhet të rrinë në shtëpitë e tyre dhe të merren masa urgjente për përmirësim të situatës. Koordinatori Nacional për Shëndetësi dhe Ambient Jetësor, Dragan Gjorgjev, theksoi se çdo vit nga ndotja vdesin 1050 njerëz. Sipas tij, 40% është rritur numri i qytetarëve që kërkojnë ndihmë mjekësore, kryesisht pacientë me sëmundjen e mushkërive, sëmundjet kardiovaskulare. Instituti për Shëndet Publik do të përcjellë rekomandimet për shkaktar të ndotjes, që sipas tij vjen nga veturët e vjetra dhe djegja e mjeteve të plastikës ose vajt me çka thot nevojitet kontrole nga inspektorët. Sa i përket rekomandimeve, ato mund të jenë ndërprerja e punëve ndërtimore në periudhën kur ka ndotje më të madhe të ajrit, ndërsa do të rekomandohet edhe mbyllja e shkollave dhe foshnjorëve. Mirë po, këto masa do të diskutohen javën e ardhshme gjatë diskutimit për nivelet e reja të ndotjes. Në rastin e Jug Horomit, Gjorgjev rekomandoi ndërrim urgjent të filterve, ndërsa kombinati tjetër, Teteksit, i rekomandoi të bëjnë ndërrim të lëndës gjekse me një të pastër.